Tregu I frutave dhe perimeve është I vendosur në rrugën e Bas Çelkupa, por ai nuk plotson asnjë standard, duke u kthyer në një vatër të rrezikshme infeksionesh. Në datën 17 nëntor, Komiteti Teknik vendosi që nuk do të lejohen grumbullimet më shumë se 10 persona në ambiente të mbyllura dhe të hapura. Para ditën e sotme, ne realizuam një vëzhgim në këtë hapësirë. Numri I tregtarëve pa llogaritur ato të konsumatorëve është shumë fish më I lartë se sa I lejuar. Me të vërtetë nuk janë të grumbulluar, por operojnë për orë të tëra në të njëjtin ambient. Nga ana tjetër, duke qenë I vetmi tregi frutave dhe perimeve në qytet, konsumatorët janë të detyruar ta frekuentojnë çdo ditë atë, ndërsa është e pamundur të llogaritet numri I qytetarëve që blejnë produkte këtu. Prodhimet janë jo vetëm të ekspozuara ndaj plurit, por edhe ndaj infeksionit, pasi çdo person I përzihet vetë ato. Në fillim të pandemisë, në hyrje të tregut ishte I vendosur një tunel dezinfektimi, I cili tashmë nuk është funksional. Po kështu, prania efektive të policisë bashkiake në hyrje dhe në dalje të këtij mjedisi është pjesë e së kaluarës. Numri I tregtarëve që shërbejnë pa maska është I lartë, ndërsa nuk mungojnë as konsumatorët, të cilët nuk e kanë të vendosur barrierën mbrojtëse. Pa llogaritur mungesën e standardeve dhe të kushteve higjieno-sanitare që në këtë sipërfaqe prej vitesh mungojnë, aktualisht tregu agrobujqësor I qytetit është një vatër e rrezikshme për përhapjen e COVID-19.